Flliqësirë, se u do dhe me menu dy herë. O flliqësirë. Ti je flliqësirë. Shkona e putë. Ti je mos mirënjohëse tani se të ka mbrojt dhe kur ty të ka lekërdis, ke thënë faleminderit. Për lotët që të ka fshi, o Selin. Po ty nuk të Po kjo është mos mirënjohëse moj. Kjo i shoj mirën moj mos mirënjohësja. Edhe ja tha e ke ti fajin tha. U e prishi kjo situatën me mirën dhe tha e ke ti fajin. Asnjë lloj gjëje. A kupton? U qove, u lërite edhe pastaj. Lëre, është e kohë. Është e kohë. Flet për tavolinën e komshiut dhe lërit çmendur Po tavolinën. dhe ha. Rrasë ha të më. Lërit si e çmend me tavolinë. Ty s'tjem të duat, hik. Më thu mu femra më e ultë në shtëpi, as të vjet turp pa, as të vjet turp pa vera, as të vjet turp po vajzë. Mu ka ti me Marre. verat e mia shumë vonë. Vajzën, vajzën. Të duhet përvojë jete shumë e madhe, më beso. Kjo, kjo ka me përvojën. Ka ti me vlerat e mia. Ka kjo përvojën. më. Hajde kape na bashkë për vlera. Kjo e ka përvojën. Po nuk e ka përvojën si e ke ti, si burnesh. Do kape na me vlerat e tona. Do kape mi me vlerë. Ja, do dhe ajo, Ti s'jam do si dhe dua. ajo. Ja, vetëm.